Detyra numerike lidhur me shpejtësinë e valës. Sa është shpejtësia e valës nëse gjatësia e saj valore është 10 cm, ndërsa perioda 0.2 sekonda. Pra të dhënat e detyrës janë: gjatësia valore e cila shënohet me lambda është 10 cm, ndërkaq perioda që shënohet me të madhe është 0.2 sekonda. Kërkohet të gjejmë shpejtësinë me të cilën përhapet kjo valë. Nga të dhënat e detyrës, shohim se gjatësia valore është dhënë në centimetra, kështu që centimetrat do t'i kthejmë në metra. Shkruajmë vjet, ndërkaq centi e dim sa është 0.01 dhe meter shkruajmë meter. Tu mund të thjeshtojmë 1.0 me 1.0. Dhe tani, nga shumëzimi, shohim një herë një bëjnë një, njëre 0.0, tu vje presja vetore dhe njësia meter. Perioda është dhe në sekonda është njësi ndërkombëtare. Formula me të cilën llogaritëm shpejtësin, kur e dim gjatësin valore dhe periodën, është lambda fyë për periodën të. Në këtë formulë, njësia do të del meter për sekund, sepse formula është e shpejtësis valore, e njësia ndërkëmtare shpejtësis valore është metri për sekund. Të shohim, njësia ndërkëmtare për gjatësi valore është meter, ndërka që njësia ndërkëmtare periodës është sekund. Njësia ashtu edhe si që thamë është dashtë dal meter për sekund, dhe që është formula mirë. Me qenë se formulën e vërtetuam dhe kjo është mirë, atëherë do të zavendësojmë. Shkruajmë pra dhe njëherë formulën: gjatësia valore fy për periodën, gjatësia valore është 0.1 meter, shkruajmë 0.1 meter, ndërkaq perioda është 0.2 sekonda. Këtë detyrë mund ta zgjidhim edhe pa kalkulator, ku numrat vjetor do t'i kthejmë në thyesa. 0.1 është 1/10 meter, ndërkaq 0.2 është 2/10, njësin meter për sekund i ruajmë. Tani shumëzojmë tjashmet me tjashme, 10 herë 1 vjet, njësin e ruajmë meter, dhe 2 herë 10 që është 20, njësia sekund. 1.0 me 1.0 fjeshtohet, 1/2 meter për sekund, dyshe mund të shkruhet edhe 0.5 metra për sekund. Pra, mund të përfundojmë se, kur shpejtësia e valës kërkohet, në rastin kur është dhënë gjatësia valore prej 10 cm dhe perioda 0.2 sekonda, na doli se është 0.5 metra për sekund. Pra, shpejtësia e valës është 0.5 metra për sekund, nëse gjatësia valore është 10 cm dhe perioda 0.2 sekonda. Një detyrë tjetër për shpejtësinë e valës: vala me frekuencë 50 Hz përhapet me shpejtësi 4 metra për sekund. Sa do të jetë gjatësia valore e saj? Të dhënat e detyrës janë: frekuenca që shënohet me F apo me 1 është 50 Hz. Ndërkaq shpejtësia me të cilën përhapet vala është 4 metra për sekund. Meter për sekund mund të shkruhet edhe meter herë sekund fuqin minus 1, apo 4 meter fyë për sekund. Dhe kërkohet gjatësia valore lambda sa është. Njësia ndërkombëtare frekuencës është herci, ashtu edhe në herc është dhënë njësia. Njësia ndërkombëtare shpejtësisë është metri për sekund, po ashtu është dhënë në metra për sekund. Ndërkaq, për të gjetë formulën e gjatësisë valore, ne do të nisemi nga formula e shpejtësisë së valës, e cila paraqet prodhimin e gjatësisë valore dhe frekuencës. Për të gjetë formulën e gjatësisë valore, na pengon frekuenca, prandaj studion të barazimit do t'i pjestojmë me frekuencë, për arsye se frekuenca këtu shumëzon, ndërkaq ne do t'i pjestojmë. Shpejtësia, pjestu për frekuencën apo thyë për frekuencën, e barabart me gjatësia valore herë frekuenca
hyper frekuencen. Pra në të dyan të barazimit, kemi pjestu me frekuencen. Tani frekuenca me frekuencen mund të thjeshtohet, dhe nga këtu themi rrjedh, gjatësia valore është e barabart me hersi në mes të shpejtësis dhe frekuencës. Kjo është formula me të cilën logaritet gjatësia valore, por para se ta përdorim këtë formulë, do ta vërtetojmë. Njësia në fund do të del metër, sepse metri është njësi ndërkombëtare e gjatësisë valore dhe formula është këto e gjatësisë valore. Shkruajmë edhe një herë formulën për gjatësinë valore, që doli se është hersi në mes të shpejtësisë së valës dhe frekuencës së përhapjes së asaj vale. Tani do të shkruajmë njësitë, njësi ndërkombëtare shpejtësisë së metri për sekund. Shkruajmë meter për sekund. Në kash një sindër kamtare frekuencës është herci. Do të vazhdoj me zëvënsime, meter thy për sekund betet ashtu si që është, ndërkash herci kemi thënë së është vlera reciproke e sekundës. Dhe tani këtu kemi një thyës të dëfesht, ku shumëzojmë tjashmet me tjashme, që është meter herë sekund, dhe shumëzojmë sekund herë një, sekund herë një. Sekond me sekond thjeshtohet, ndërkaq metër thy për një është metër. Dhe doli se njësia ndërkombëtare në këtë formulë është metri, që njëkohësisht është njësi ndërkombëtare e gjatësisë valore. Me këtë vërtetuam se formulën e kemi mirë, prandaj do të bëjmë zavendësimet në këtë formulë, pra gjatësia valore barabart me shpejtësinë thy për frekuencën, dhe do të përshkruajmë të dhenat për shpejtësin, që thamë është 4 metra për sekund, shkruajmë pra 4 metra për sekund, ndërka që frekuenca ishte 50 Hz, pra frekuenca është 50 Hz, do të shkruajmë frekuencën 50 Hz, dhe numrin 4 do të pjestojmë me 50, që ju mund të avëni këte me anë të kalkulatorit, dhe vlera e saj do del 0.08, ndërka që meter thy për sekund thy për hertz, si që pom dhe vërtetimi, meter thy për sekund thy për hertz, është meter, pra 0.08 metra. Ndryshe, në qovë se dëshëronin të akthenin në centimetra, këtë numër e shumëzoni me 100, sepse 1 meter i ka 100 centimetra. Pra shkruajmë 0.08, në vend të metrit shkruajmë 100 centimetra. Dhe shofim këto, 1 0 me 1 0 mund ta thjeshtojmë, po ashtu edhe 1 0 me 1 0 mund ta thjeshtojmë. 8 herë 1 është 8 dhe njësia centimetra. Pra, gjatësia valore për 0.08 metra mund të shkruhet edhe si 8 centimetra.